Historia e dy planeteve. U deshën dy planetë të një sistemi diellor. U deshën në distancë dy trupa qiellor. Orbitat u afruan gati në takim. Por prap, ato largohen rreth diellit rrotullim. Deri kur do të rrotullohen rreth të nxehtit të diell, nga frika e përplasjes, që s'dihet se që sjell. Nga forcet tërheqjes, do ndodh ky devijim. Orbitat do bashkohen në të njëjtin rrotullim.